Duke treguar perspektivë të qëndrueshme dhe duke pozicionuar vendin në mënyrë të favorshme në mesin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, Kosova ka marrë vlerësimin e saj të parë kreditor sovran. Me këtë rast, kryeministri i vendit Albin Kurti tha se ky vlerësim e bën Kosovën destinacion për investitorët e huaj. Specifikisht, metodologjia që përdor agjencia për vlerësimin kreditor sovran merë për bazë tre vitet e fundit të performancës financiare të vendit. Andaj si qeveri që nga fillimi, veçanërisht për mes Ministrisë Financave, Punës dhe Transfereve, jemi përkujdesur që të ndërmarrim politikat qëndrueshme, të cilat do të shërbenin si katalizator për rritjen ekonomike dhe pozicionimin e favorshëm makrofiskal të vendit. Ndërkaq drejtoresha e USAID-it në Kosovë, Elien Devit, tha se ky është vlerësimi i parë i njohur ndërkombëtarisht për Kosovën. Vlerësimi do t'i ndihmojë sektorit publik që të ketë qasje në tregjet e reja financiare, që të ketë mundësi financiare për investime në këtë vend qoftë përmes edukimit, hekurudhave, rrugëve apo spitaleve. Po ashtu ky vlerësim është i dobishëm për të gjithë dhe mund të nxjesh rritjen ekonomike. Deri më tani, Kosova ka qenë vendi i vetëm evropian pa vlerësim kreditor sovran. Kosova dhe